Mirë se erdhe, o Ramazan. Muaj i faljes, muaj i madh. Zemrat tona t'u kanë hap, me lot në sy e me shpresë të gjatë. Kur hyn nata e parë me dritë, shpirti ndjen një qetësi, ezani thërret në errësirë, e zemra dridhet prej dashnisë. Sofra shtrohet me pak bukë, po bereqeti zbret prej qiellit. Në çdo shtëpi ka një lutje që ngrihet drejt mëshirës së Zotit. O Ramazan, muaj i shenjtë, na afro ma shumë me Zotin ton, na pastro zemrat prej gabimeve, e na mbush me durim e iman. O Ramazan, dritë në natë, na mëso me fale me duru, se në agjërim e në lutje, ne gjejmë paqe për shpirtin ton. Barku i thatë por zemra plot, se kujtojnë ata që s'kan asgjo. Një copë bukë, një gotë ujë, na duket si dhuratë prej qiellit. Në sexhde bjem me lot në sy, kërkojmë falje për çdo gabim, se dera e mëshirës është hap, e Zoti fal pa kufi e pa numërim. O Zot, na prano agjërimin, na prano lutjet në këtë muaj, mos na largo prej mëshirës tënde, e na shkruaj ndër robërit e falur. O Ramazan, mos ik shpejt, na le zemrat plot me dritë, derisa të vish prap një ditë, na ruaj në rrugën e drejtë.